Ahmedullah Rabbul Alamin, o sali o och sllim ala men baathahu Allahu rahmetan lil alamin. Wa ba'd, katha Rasulullah al alayhi salam, awwalu ma yuqada bayna an-nas yawm al-qiyamah ad-dima'. Çështja e parë që duhet të rregullohen mes njerëzve ditën e gjykimit, mes tyne ditën e gjykimit, është e gjaçeve. Kështu runu muzderni gjak njerëzve pa hak, runu prej belas, runu pe rajave, runu pe gjanave që kanë mundësi mi u pru të belaja, si dhe mos o musiman. Po ju foli pe provojës tem, pe asajna që kom ni, pe asajna që kom pa, pe asajna që kom përjetu, runu se të belaja vjenë sa i qele i mshilë sytë, që që kujdes, kujdes, kujdes. Aji që një njëri pahak, e njëri pa është sikur me vrakë e pse? për shkak se nefsi tina është vras. Nuk është puna që ai ka vrakë njerëzit, nefsi tina është vras. Është edhe në hadith ka thon Rasulullah alayhi salam, nëse dy musliman vrahen me zvetë, i vrami edhe vrasi kanë mëkan në xhehenam. I vrami edhe vrasi kanë mëkan në xhehenam. Kan pyet sahab, kan thon ja Rasulullah, vrasin pe kuptojmë se në xhehenam, po pse i vrami? Ka thon në ato momente edhe i ka pas dëshirë ka pas vullnet me vrau, mirë po kyja ka para pri. Do me thonë, belaja nuk bjen në vese shërë, rajat nuk bjen në vese shërë. Lusëm Allahën, azbëgjën miru i tri <tot> të muslimantë, e kuli kauli hedhe, fa stakfirullahë li, vë lakomë.